Këto janë momentet e ndërhyrjes së forcave reneja në vilën luksoze të Gzimçelës në fush kuqe të Kurbinit. Pasi kanë gjetur shkallët e katit të dytë, personat e vetëm që kanë gjetur në banesë janë një burrë dhe një grua, të cilët janë kontrolluar nga forcat speciale. Më pas, ka vijuar kontrollin në çdo cep të kësaj vile trekatshe, e cila shërbente si magazin e rrjetit të trafikut të drogës që niste në Amerikën Latine për të vijuar përmes Turqisë në Kosovë, Shqipëri dhe destinacion përfundimtar vendet e Bashkimit Evropian. Veç se si magazin, kjo vilë shërbente gjithashtu edhe si laborator për të përpunuar lëndën narkotike. 240 kg sasia e kokainës, heroinës dhe marijuanës të sekuestruar në operacionin e shtrirë mes Kosovës dhe Shqipërisë, ndërsa në pranga janë vënë 6 persona, por ai që njihet si baroni i drogës Gzim Çelaj është shpallur në kërkim. Të arrestuarit janë Kujtim Çela, 44 vjeç, banues në fush kuqe të Kurbinit, si dhe Xhemal Çela. Ndërkaq në Kosovë janë arrestuar 3 persona dhe është sekuestruar një sasi prej 50 kg droga të forta, si dhe laboratori për përpunimin e tyre. Por çfarë u gjet në vilën e Gzimçelës? Një sasi prej 22 kg heroin, rreth 207 kg marijuan, 22 bidon me nga 25 litër aceton secili, lëndë që shërbente si përzierës si lëndës narkotike, 6 pistoleta të markave të ndryshme, 3 sniper, 3 automatik, 1 pushk, 1 shotgun, 929 fishek, 2 granata, kapsola dhe fitil zjarë përsjellës. Por edhe pajisje që shërben për paketimin e lëndës narkotike. Forcat reneja në banesë kanë gjetur gjithashtu 123.000 euro, si dhe 25 telefona celular. Të gjitha këto janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale.